Miq të Publial, përshëndetje, jemi këtu për t'ju njohur me horoskopin ditor për datën 11 dhjetor 2022. Na ndiqni në Publial. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Dashi, rebelimi kundër sistemit do të sjellë më shumë probleme se sa të mira. Është më mirë të formoni aleanca dhe të punoni brenda sistemit. Ju keni pak respekt për traditën, por mënyra e zakonshme e bërjes së gjërave ka stimuluar dhe ndihmuar shumë persona. Mos u mbisni atë dhe duhet ta përmirësoni akoma dhe më shumë. Demi. Puna jashtorarit po shkakton probleme për shëndetin tuaj qofsh dhe për atë mendor. Në vend që të rrisni produktivitetin, merrni një ditë pushim të gjatë e cila mund të sistemojë më shumë shëndetin tuaj mendor. Vizita në një vend e cila mund të jetë pranë ujit do të jetë dhe terapeutike, e këshilluar kjo gjë nga psikologu. Së fundmi, do të rishikoni orarin tuaj për t'u përfshirë në aktivitete të kohës së lirë. Binjakët. Qëndroni të ndjeshëm ndaj vështirësive të një miku dhe kjo nuk është një kohë e mirë për t'i ngacmuar apo për t'i shtypur ata. Sjellja juaj e dashur do të vlerësohet tepër shumë dhe ndoshta ka për të qenë një shenjë mirënjohëse kohët më vonë. Ndërkaq nëse nuk jeni duke u trajtuar në një mënyrë të drejtë, kërkoni të drejtat tuaja në personat të cilët e shkaktojnë këtë problem. Gaforia. Është koha që të falni dikë. Zgjerimi i mëshirës sa kundrejt dikujt do të jetë një falje e cila ka për të sjellë akoma dhe më shumë prioritete të mira. Thjesht të heqësh mlefi nga jeta jote do të jetë akoma dhe më mirë. Duke lënë pas retrospektivën dhe të kaluarën do të jetë më e mirë lumturia dhe ka për të qenë akoma dhe më e madhe dhe mund të ndodhi gjë e mirë. Kalimi në një kohë në natyrë do të jetë terapeutike dhe këshillohet gjithashtu dhe për ju të dashura gafora. Luani. Për shenjën tuaj zodiakale, thuhet se ju nuk jeni të motivuar dhe nuk dijeni për të punuar shumë. Ndërkaq marrja e një pushimi ka për të shkaktuar pak kënaqësi sepse nuk është momenti i duhur për ta bërë këtë gjë. Sa më shpejt që ti delegoni përgjegjësitë, aq më shpejt do të jetë dhe më mirë për të patur një gjendje pushimi dhe për të relaksuar dhe do të kënaqeni. Fuqitë tuaja kreative do të jenë në një nivel tepër të lartë gjatë gjithë kohës në botën tuaj profesionale. Dhe pa humbur kohë do të vijoj me Virgjë Reshën. Për ju të dashur Virgjë Resh, astrologu italian Paolo Fox ka shprehur se nuk duhet të lejoni që dyshimi të dëmtojë dhe përparimin tuaj në avantazhet përparimtare në lidhje me objektivat tuaja. Ndërkaq për të qenë të qartë, duhet t'i kushtoni më shumë vëmendje të kujdesshme monologut tuaj të brendshëm dhe kur vëreni mendime kritike, zëvendësojeni me lavdërim. Sa më shumë që ta doni veten, aq më i madh do të jetë suksesi juaj. Kini besim në aftësitë tuaja. Ato janë tepër të fuqishme. Duke qenë në një gjendje për të përmirësuar kompjuterin tuaj, makinën apo dhe një aparat celular, do mund të kurseni akoma dhe më shumë. Peshorja. Ndërsa është krejtësisht mirë të vlerësohet luksi, është e rëndësishme të bëjmë dallime midis asaj që dëshirojmë dhe asaj që na nevojitet. Në vend që të harxojmë para për të bërë përshtypje të mirë, do t'i përdorim ato për të kënaqur dëshirat më të thella. Akrepi. Ju nuk ndjeni të sigurt. Ky është një problem i cili ndoshta do të jetë akoma edhe më vështirë që ti besoni dikujt që sillet ftohtë me ju. Të dashur Akrep, astrologu italian Paolo Fox ka thënë se kur përballeni me disa situata si këto, është mirë që ti besoni më shumë intuitës tuaj. Mos u tërhiqni në orbitën e dikujt ndoshta një person i cili mund t'ju bëjë që të ndjeni i vogël, sepse ka për të sjell pasojë të mëvonshme. Shigjetari. Në vend që të jeni reagues, qëndroni më shumë reflektues. Prisni një minutë plot përpara se ti përgjigjeni pyetjeve. Nëse dikush thotë diçka që lëndon në ndjenjat tuaja, rezistojeni të ndihmit për t'i nxjerrë jashtë. Njerëz të ndryshëm mund të shkëpusin nga një objektiv tepër i lartë. Në vend që të tërhiqeni në orbitën e tyre, qëndroni të fokusuar në objektivat dhe ëndrrën tuaj. Briciapi. Duhet jeni të sigurt për të marrë atë që ju dëshironi. Mos prisni që njerëzit ju dorëzojnë në detyrë fitim brurëse vetëm për shkak se jeni personi më i aftë, të paktën në atë organizatë. Në fakt, nëse ndaleni një rival agresiv, ka për të marrë këtë punë dhe ju nuk duhet ta lejoni që kjo gjë të ndodhë. Kur ndjeni të tronditur, merrni frymë thellë dhe largohuni nga ajo që ju po bëni momentalisht. Të paktën kështu ka sugjeruar për ju astrologu italian Paolo Fox në Publial.
Ujori, ruani energjinë tuaj, puna pa pushim ka për t'u konsumuar dhe nëse nuk dijeni të lodhur, duhet të detyroheni që të merrni pushime, sepse kjo gjë është tepër e nevojshme për ju. Kjo ka për t'u ndihmuar të esni më shumë përpara në punë. Me ngadalë, keni për ta fituar garën tuaj. Dhe peshqit. Gjërat që dëshironi do të bëhet të duken më të mundura kur të relaksoheni. E njëjta gjë funksionon dhe për ju. Është një moment për të relaksuar të gjithë. Ktheni një vesh të shurdhët të ndaj personave që u bëjnë thirrje për të ndjekur interesat e tyre. Një mundësi e veçantë karriere do të përfshi botimin, arsimimin apo dhe udhëtimin kur do të arrini për të aprekur së bashku më së paku këtë situatë. Perspektiva e gjetjes së botës profesionale të ëndërruar do të ndryshojë dhe prioritetet tuaja. Qëndruam së bashku në Publialp, qëndroni në vijim.